nderuar Mirë Roma. I ftuar ju sonte është zëvendës ministri i kulturës zoti Recep Huti. Zoti Huti, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Tema bisedës me ju do të jetë Partia Demokratike e Kosovës, po besoj që nuk ka njës më të mirë për nga brenda të këtij subjekti. Faleminderit, do të më ndohem. Kjo parti po shkon drejt një procesi të ri. Kryetari deri tashëm u bë president i Kosovës. Tash çfarë pritni nga PDK? A do të jetë zoti Veseli njeriu që do ta zëvendësoj si duhet kryetorin e deri djeshëm të PDK-s? Do thot një prej kandidatëve shumë fuqishëm që tashmë duket është edhe zoti Veseli. Besoj që Partia Demokratike pas përmbylljes një epoke e cila kishte pothuaj afër 16-17 vite me një kryetar shumë të suksesshëm që si ishte zoti Hashim Thaçi, do të hynë me një terren i cili ka shumë panjohura. Pse mendoj kështu? Në qofë se marrim edhe partitë më të mëdha demokratike në kuadrë të Evropës Perëndimore, të gjitha ato partitë të cilat për një kohë gjatë, për 2 ose 3 mandate, kanë pasur në krye të tyre një lider, për shkakun qofë se marrim edhe CDU në Kolin, apo partitë e ngjashme, shkurjet të tyre, gjithmonë kanë lënë prapa zbrastira të mëdha, sepse, do më thënë, me kohë lideri edhe në Evropën Perëndimore, Lerëmon në Kosovë, e krijon si thuash autoritetin i cili shpesh herë duke u thirrën në demokraci se bën autoritarizmin e vet në mënyrë të vet kuptueshme. E si që janë rrethonat në Kosovë, kjo çështje pastaj bëhet edhe më fuqishme. Me këtë desha të them se shkurja e liderit të Partisë Demokratike është një zbrasti shumë e madhe. Por edhe një pikpyetje shumë e madhe. Prej kur e njeh në zotin Thaçi? Zotin Thaçi e njeh prej vitit 2001. Pe 2001, pjesën e parë të karrierës ti nuk ka pas shumë sukses, ka pësu shumë humbje. Ai ylli ti filloi të shndris më vonë, pra prej vitit 2007. Si i përjeton të humbjet atë botë, zëti Thaçi? Figura Hashim Thaçit është një prej figurave, unë mendoj, më atraktive, edhe nga kondrimi historik, edhe nga analitik i mendimit, apo publicistik, medial. Sepse, Hashim Thaçi si i ri është gjetur në skenën botërore, në agjendën botërore, dhe ka pasur, kujtoj që me të ka qenë gjithmonë fati dhe guximi. Ndoshta këto dy gjëra i kanë dhënë shumë atij djali, e para e dyta, mendoj që prej hapësirave prej nga ka ardhur, është një prej njerëzve që, ndoshta jo gjithmonë shpejt, por ka mësuar shumë. Është një ri që është politikën ditore, unë mendoj që ndoshta në hapësirën shqiptare askush më mirë nuk ka menaxhuar me politikën e ditës së Hashim Thaçi. Ai ka ditur ti merr të gjithë me vetë, edhe kundërshtarët, ashtu siç ka ditur ndonjëherë ti largoj miqt. Pak më vonë ndoshta ka vënë këto. Zoti Thaçi pak më vonë është shupër me për zgjerimin e rrethit njerëzve të ekipit të tij në fakt, për 2007-s. Nuk është se ka qenë prej fillimit kështu, pra njëri që ka arritë me rekrutu njerëz edhe jashtë PDK-s, apo? Shiko, për shembull, më kujtohet shumë mirë në vitet 91, 92, 90, kur ai ka qenë një prej aktorëve kryesor që u kishin hodhit kthehet në universitet. Vjetërën edhe në kohën që unë pak e njof atë botë, përshka se kisha punë atë e për me ushinë dhe më mjafton të si të thua ajo lidhje, por unë mendoj që ajo qysh prej e se ku ka shfaqur atë karizmën e vetë për qenë lider, për qenë drituas, për qenë njëri që ka mund t'i mbledhë. Edhe si prorektor student, dhe më thonë, unë kam lezur një intervist së prorektor student, ashtë më thashe, është në duke në të dytën. Edhe është një prej intervistat që më bënë për shtypje, dhe më thonë, e shofë që nuk e di si është bërë ajo intervist, pa ajo intervist është shprej për një njëri cili në atë kohë kishte mendime që sot ja kësha lakmi. Vëdëm një pytje, ma herët, kur folet për pasarët si në Zotit Thaçi, përmenet disa disavantaje që do t'jenë në anën e ti përshka këtë figurës Zotit Thaçi. A konsideroni që pasarët si Zotit Thaçi do t'a ketë edhe një disfavor të madhë që është qeverisja e Zotit Thaçi në këto të dvjetë të ti? Ndoshta kjo është pika më krahës zbrastirës që mbetet vetë të ju, kujtoj që në kuptimin e praktikës politike, unë mendoj se është një prej pikave më të rënda dhe më të vështira për drejtuesin e ashtëm të Partisë Demokratike, sepse qeverisja ka filluar me Zotin Thaçi dhe
involvimi i njeriu që do të dytë të themi, që do të vije pasashem dhe që në kuadrët të koalicionit do të ketë gjithmonë vështërsi, duke ditur se me do deshëm apo nuk deshëm, hi ashim tha që do tjetë në kuadrët të kësaj qeverie deri në fund, pavarësisht që është president. Nuk do të fjallë thjesht për konsumim të PDK-s qeverisje, po edhe për qeverisjen e keq edhe korrupsionin që ka qenë të vjetë, besoj që pajtosh. Kjo është pjesë e pandashme e qeverisë Partisë Demokratike, por pjesë e pandashme e Partisë Demokratike në edhe suksesët. Mos të harrojmë se nuk flasmë këtu të vetëm si njëri që i takoj Partisë Demokratike, por realisht me Partinë Demokratike ka njësë projektet madhore të në kuadrë të buxhetit të Kosovës. Nuk kanë ekzistuar deri në atë kohë, do të thonë me Partinë Demokratike praktikisht Kosova ka parë se ka një buxhet. Është diskutueshme, dhe jemi për atë që të hapën kjo çështje se sa është menaxhuar drejt ose jo drejt. Po me ardhen e Partisë Demokratike në qeverisje që është drejtuar drejt për drejt nga Partia Demokratike, Kosova ka dëshmuar se ka buxhet. Deri në vitin 2007, kur Partia Demokratike nuk ka ardhur në pushtet, thuhet që në Kosovë janë investuar së paku mbi 20 miliard dollar, një euro. Në qovë se janë investuar në 20 miliard euro dhe ne shikojmë kokën mbrapa për t'i parë ato investime, është shumë pak e prekshme. Mu më kujtohet, përshka kështu të shumë në për Kosovë, më kujtohet para se marë Partia Demokratike në pushtet, ajo rruga kur u ndërtu të aeroporti, ishte një befasi shumë e këndshme që e këshyrësha me admirim sa herë këm kaluar andë i pari, që më ka dukë si një arritur shumë e madhe në një Kosovë, që për mendimin në tim drejnë atë kohë nuk leviste dot në asë një drejtim. Mardhën e Partisë Demokratike filluan për hertë parë guximshëm investimet e mëdha në nivel miliardësh. Kjo ishte e bukra këtë çështje. Mirë, bashkë me të ardhën edhe vjedhje të mëdha, bashkë me investimet të mëdha, nuk kemi pas raste kur është me Partinë Demokratike janë përfolur afera miliona, disa për gjykime dhe matutje madje vazhdojnë. Pra nuk ka qenë çdo gjë ndritshme, përkundrazi ka pas edhe afera jashtëzakonisht të tmerrshme në mënyrën si janë menaxhuar shumë bugjete, ose një bugjet i caktume, ministrive caktume. Por, realisht, ne nuk mund të gjykojmë sepse nuk kemi ende vendimet e prerat të gjykatës, por ka për foljet e tila. E gjykojmë në bazë pasunisje, kanë bazë familje caktume, vlaznit caktume, restorane, shtepi caktume, pra nuk është që nuk shihen një farmirqenje e pamiritume e një numrit madhë njerëzve të apër. Por, se teme, duket një i vrullshëm, shumë është të vërtet, por duhet jemi edhe koshient, gjithmonë zhvillimet të mëdha pasurojnë edhe njërës, e para, e dyta, pa hyrë sa ishte e liqme dhe jo, legale dhe jo, e liqme dhe legjitime, por kjo është një nane medales, tjetra është që, shiko, Berat, realisht, asë një qeverisje tjetër, si kurse Partia Demokratike nuk i ka dhënë përparësi së ndimit ligjit, ju do të habiteni me këta, por më lejoni të ju pysu në ju dhe të bëjmë një pyetje kështu publike, në cila parti, kur ka qenë në pushtet, ka pasur më shumë përgosje, më shumë akt akuza, në kuadër të krimeve, korupcioneve tjera. Si do qoftë, në kuadër... Jo pe i gjukatat vendore. Pavarësisht. Gjukatat vendore me ti kanë hesht, kur është në pyetje zyrtarë të lartë. Gjukatat vendore s'kanë hezitu më marë me parti tjera, mirë po jo me PDK-n. Me PDK-n është marë misioni e Ulexit. Si do qoftë edhe para misioni e Ulexit, kanë qenë gjukatat e huja. E umikot, pa. Po, me fjallë tjera, desha me thonë se kjo të dëshmonë që Partia Demokratike ka pasur, nga kjo që i thonë ju, del me këptu se Partia Demokratike ka pasur pozicion shumë panëshëm dhe gjyqësorit, pa mbarësisht në dorë në kujt ka qenë ajo. Që ndodhe i zëti, hoti, pëse u këtajve në PDK, ke pas një, unë e te kena me kështu me faza, unë jem në hargut ashtë e këthy, po ti ke qenë edhe ma herë. Si e ka këthy e këthy. Jo, nësë kam me në herë, unë këthy. Pëse u pajtove me zëtim thotë, që ti jesh super kritika, jesh zakonisht rapta. Shumë është e vërtet, unë kam qenë një prej kritikuzve në disa fazët e caktuara, jo shumë qata, ndoshtë asa ti. Po thuj se një liber e këtë. Ta them e këtë, mirë, po kjo... Ashtë halon shqitje libri. Nuk e di, nuk e besoj, se besoj e shqit. Unë mendoj që kritika ime për zotin thaci, dëshmojnë edhe njëherë që me të gjitha dupsit e veta, Partia Demokratisë si partia parë dhe pa konkurencë me të tjerat, ka pas frim për të zënë hapsirë dhe kritika, ma ndi edhe ndonjë kritikë që si ka qenë e imja, që ka qenë ndoshta prej kritikave më tashme që është zhvillu në njërë Partinë Demokratike. E zotin Hodhi, apo ndodhë ndryshimin kreu në PDK-s në njërë demokratike se këshili drejtus veç e paracaktoj, do me thonë, kryetarin arshëm, zotin Veseli. Pse nuk pati një garë
Gara do të ketë, do të thënë formale, nuk do të jetë gara me fill. Nuk do të thosha që do të jetë gara formale, ne kemi kryer një procedurë normale statutore, ndërkaq gara do të vijë për president të kryetarit do të rafetrohet. Nuk e besoj. Unë në presë që në garë Partia Demokratike është koha e fundit, kujtoj që Partia Demokratike të tërgoj leadershipin e vetë, për shkak se me të gjitha adopsit e veta që i ka në qafë Partia Demokratike, unë mendoj që është një prej partive që me gjitha të le hapsir më të dëshiruar për leadership. Se por, Zoti Veseli, do më thonë, është relativisht i rinë në protokës, ose si zotë thoshte Jakub Krasniqi parashutist, për ta që erdhe në vonë, do më thonë, ka marë librez shumë vonë, pse dikush nga strukturat nuk... Shumë bukur, dhe shumë bukur më pëlqeu kjo punë, ndoshta është kjo një për një shembull i mirë për të dëshmuar se jo gjithmonë mand të mirë meritokracisë dhe mand të asaj se sa dikush... Inkurajim për trit në politikë. Për trit, edhe ne, pavarësisht, për shembull, pavarësisht se Berati aktualisht nuk është në Partinë Demokratike, ne jo vetëm që rrim nostalgjinë që ai të jetë një ditë aty, por ne kemi një shpresë. Këto e themi kështu pa dorë. Falni mos e takoj. Mund mos jeti pajtimit dhe ju sepse keni bërë një medi shumë suksesshme. Edhe kjo është, por kjo është edhe një dëshmi se një njerëz që ka qenë i suksesshëm në politikë dhe shumë kritik në kohadat e Partisë Demokratike ka vazhduar dhe ka ngritur një projekt bashkë me ju. Kjo është raport që u bën një ofertë në emision tonë. Zoti Oti. U përmend disa herë zoti Limaj dhe zoti Krasniqi gjatë kësaj bisede. A mendoni se zoti Veseli do ta kishte kaq thjesht marrën postet kryetarit të PDK-s sikur të ishin partisët zoti Limaj dhe zoti Krasniqi? E para, në supozimin që zoti Veseli do të jetë kandidat për kryetar në 7 prill, pa dyshim që në kuadër të kësaj përbërje, zoti Krasniqi dhe zoti Limaj do të ishin me 7 maj, zoti Krasniqi dhe zoti Limaj do të ishin gjithashtu do të ashtonin konkurencën brenda Partisë Demokratike. Ata nuk ka asnjë dyshim se kanë qenë ndërthemelus të Partisë Demokratike dhe nuk ka asnjë dyshim se ata kanë ofruar kontribut shumë të madhë në kuadër Partisë Demokratike që i falenderojmë për punën që ata kanë bërë dikur në Partisë Demokratike. Njëherë nuk e ke preashtu mundësinë që zoti Limaj të kthehet prapë në PDK. A Arun halohet mendim që ai mund të jetë ndoshta një ditë prapë pjesë strukturës PDK-s? Po të isha unë në fatë mirë, do të bëja atë. Sepse politika e ka lojën e vetë. Dhe loja në politikë, që shpesh e përshëton regullat, karakteret, inatët, apo hapsirat të ndryshme. Por në qovë se dikur zoti Limaj është ankuar se edhe Jakupi, edhe fatë mirë janë nga ankuar. Kishë një ofert një fazë me ta? Shumë që, shumë e vërtet. Unë kam qenë në fazën më... Ma dje kur ishëm, më kritike të fatmirit. Kur ishëm PDK, të konsideronin krahi fatmirit ty. Shumë është e vërtet, të më thënë, unë kam qenë shumë afër fatmirit, unë kam qenë në fazën ku fatmirit ka pas të lashe edhe familjare edhe pa. Të tjera, të është, ka qenë si thuash një keqe që ati ju vërsul shumë në atë kohë, unë kam qenë ndoshta prej njerëzve që kam kontribuar shumë për të sakumujt me kontribuar. Për ndarjen e ti. Jo, në atë kohë s'ka qenë për çështje ndarjesh, okay. Por ka qenë çështje për ta ndihmuar, për t'i dhënë thjesht një kurajo, edhe për të qenë pranë. Unë mendoj që e kam bërë ndihmën ti, ndihmën ndaj fatmirit në mënyrë shumë të sinqertë dhe pa si ishin nismën se da ka shpresë për atë parti politike. Nuk do të ishte fort, ndoshta e korrekte pjanës time, por unë mendoj se shikoj do të përgjigjem për të kuptuar çfarë mendoj për nismën, të përgjigjem pak më gjerë. Që të mos jemi pa drejtë, ndoshta, për të folur për ta. Personalisht, unë mendoj se nismja e AAK-ja dhe vetëvendosja janë produkte dhe nën produkte të Partisë Demokratike, të krahut të fortë të politikës. Ato, në një formë ose në një formë tjetër, është pjesa pak nashër Partisë Demokratike. Ti kështu e që unë krahu në luftës, krahu i fortë, apo? Krahu i fortë. Okay. Mirë, a do t'jenë gjendje, zoti Veseli, me rujtë primatin e PDK-s në skenën politike, saj, masi e mori mbështetjen e Këshillit Drejtues, tha që përsëri do të jetë PDK në partia më e madhe. A ka atë kuçi? Partia Demokratike, përveç se ka kontribuar shumë në skenën e përditshme politike, ka dhe një fat madh si LDK-ja. LDK-ja trashëgoi në lëvizjen e saj pasore shumë gjëra për cilën gjithë populli atëherë i kishte dhe ajo e mori me vete atë pasuri deri në ditët tona. Është tjetër se sa ka mëjtë leadershipi, LDK-s ta shvizoj atë. Partia Demokratike ka marrë një investim 100 vjeqar të familjeve, të shumë familjeve shqiptare.
në Kosovë. Edhe krahas mundit që ka bërë edhe për politikën e saj të sotshme. Dhe kështu që Partia Demokratike me një leadership që unë konsideroj që ekziston brenda Partisë Demokratike, kushdo që do të konkuroj në krye për ta drejtuar Partinë Demokratike, ai do ta ketë një gjë të qartë. Kjo parti ose do të rikthehet vlerave evropiane, ose kjo parti nuk do të vetë të dytuar, por do të shkatërrohet në tërësisht, sepse do të mbetet pastaj vetëm parti e logjikave të komandantëve, do të mbetet parti e klanëve të ngushta, e interesave të cilat nuk do të fort interesante. Skena politike sot në Kosovë është duke e pritur një parti politike e cila arun një minimum të krijimit të një sistemi, të një vlerë, të një tolerancë. Sepse ju e kuptoni çfarë gjuhë sot komunikohet në politikë, do të thonë gjëra të papranueshme. Kanë qenë më të bukura para 10 vjetë komunikimet. Ne jemi stërkeshur në shumë drejtime. Partitë politike kanë humbur freskinë në tyne. Edhe Partia Demokratike në këtë, por Partia Demokratike realisht unë mendoj, jo pse jam i Partisë Demokratike, por përqendron më mirë se të tjera. Por kjo nuk është e mjaftueshme për integrimet tona evropiane dhe më të tjera. Ne po duam tjera standarde, për tjera standarde kërkohet cualitete të tjera. Njerëz të ri, jo në kuptimin e moshës, por në kuptimin e vizionit, në kuptimin e parimeve. Çfarë do të bëjmë dhe ku do të shkojmë? A është e mundshme kjo, pra të rikthejmë të vlerat evropiane PDK-ja, të pas parasysh se PDK-ja është kjo që është për shkak të strukturave të saj. E strukturat e saj në radhë parë janë struktura të njerëzve të fuqishëm, të liderëve lokal që në shumicën e rasteve janë njerëz të luftës. Po, kjo është njëra anë e medaljes, kjo është njëra prej realiteteve që ka Partia Demokratike. Nuk ka garu me ide, ka garu me kryesisht e ka mbajtur strukturave. Shumë e bukur, do më thonë një prej fuqive më të mëdha që e bën ende Partinë Demokratike të jetë parti ushtri dhe pushtet dhe shtet, është sepse ka një elektorat. Edhe klientelizëm. Po, në këtë pashmangshëm është në këtë filozofi, klientelizmi dhe shumë aspekte tjera, por përparësia është në këtë rast, sepse Partia Demokratike, si e tillë, ka fanatike të vetë dhe i ka elektoratin ka shumë besnik. Kjo është e bukur. Ky elektorat që është kaq besnik, meriton një ndryshim cilësor të një epoke e cila do të hapet me konkurrencë, me garë, e cila do të hapet me vizion dhe e cila përfundimisht do ta drejtoj këtë financial të Kosovës edhe këtë shtetë të ri, përfundimisht ta bëj evropian këtu ku jemi ne, mand ligjit, mand demokracisë, mand tolerancës, mas tregut, ekonomisë, e tjera, tjera. Me fjallë tjera, unë besoj që tranzicioni i gjatë e ka hendikepuar shumë shoqërinë në Kosovës, sepse ne ka 30 vjetë që jemi në shkollën e lisave, por me qenë se kemi dhe kuadra nga përëndimin, ndoshta është koha tash të bëjmë një kërcim cilësore. Mirë, shumë u folën në opinion për raportet e Zotit Thaçi dhe Zotit Veseli. Shumë kush Zotin Veseli është si ajo eminenca gri e Zotit Thaçi. Cili, a ka rivalitet tash mes tyne, edhe pse tash përndohë kizë vërëzim? Ashemi është bë praktikisht që se folën me gjuhë figurative Zeusi Kosovës, është bë president, ajo është anë apolitik. A ka pas më herët, është normale. Dy shok, sa do që t'jenë shok, gjithmonë kanë garë në mes veti. Ajo ndonjëherë mund t'jetë dukshme, ndonjëherë mund t'jetë pa dukshme. E bukura e, dhe ajo që ka qene meqme mes tyne është që gara e tyne është majtë mbrenda kontroleve dhe nuk është prishur për asë një qasë në nivele që ajo të t'i ndaj këta dy përfundimisht. Mirë, se folim shumë së tjetë, cili është maj fort në PDK, si pas jush? Ose dhe ti këtë përgjigjë, ose dhe kërkush? Shiko, në kuptimin, në parti është i fort taj që punon me strukturat. Që është Zoti Veseli? Nuk është të diskutush me kjo fund. Por, Zoti Veseli e ka një përparësi tjetër në këtë rafsh. Zoti Veseli, në kuadrët të gjuhës që ne ndëgjojmë prej kalimit të tij në politikë dhe këndej, si askush tjetër është i orientuar nga vlerat e civilizimit përëndimor. Madjaj ka ofruar nocione që më parë në Partinë Demokratike kanë qenë të konsultuara vetëm në rafshin intelektual. Kjo është e bukra e kësaj çështje. Në qovë se Zoti Veseli do të konkuroj për kryetar Partisë Demokratike, uroj që ai të sjell një staf evropian të rive shqiptar, me identitet shqiptar, qëfar edhe është Kosova, sepse Evropa ju e dini, i vetëmi popull autokton në Evropë janë shqiptarët. Ne jemi shteti dytë në Balkan, shteti dytë shqiptar në Balkan. Për fund, ne s'kemi enda një shtet minimal të funksionoj një mënyrë normale, asë në Shqipëri, asë në Kosovë. Dhe shta është koha që Kosova ta bëj hapin e partë, ndërtoj një minimum të një shteti
ku respektohet ligji, demokracia. Tashun PDK, ka bloqe për shkakun thuhet, ky është njëri i Thaçit, ky është njëri i Veselit. A ekziston kjo domethënë? Jo në kuptimin, jo në kuptimin. Sa ka rrezik që të vrehen këto dallime me kalimin e kohës. Për shkak se zoti Thaçi do të jetë president, po do të jetë aty, do të jetë në Prishtinë. Nuk e besoj. Jo, zoti Thaçi, unë mendoj që me zoti Thaçi nuk do ta ketë të pamundshme. Fotografia e tij do të jetë zyrtë PDK si president i vendit, si president i vendit tim tjetër PDK. Pikrisht, pikrisht pajtona me Beratin. Ai do ta ndihmoj indirekt, ai do ta ndihmoj me frym. Ça do ta ndihmoj Partinë Demokratike, president jashtëm i Kosovës, duke qenë i mirë me të gjithë? Duke ofruar, duke kryer detyrat e veta kushtetuese, duke qenë pranë qytetarëve për ditë, duke dhënë shembuj për çdo ditë pozitiv. Në këtë drejtim ne do të përfitojmë sepse do të kemi mundësi të gjithë themi, sidomos ne në radhë të parë shikoj ai është presidenti ynë që ka dalë nga radhët tona, do të thotë Partia Demokratike do të ofrojë figura të ndryshme në pozicione të ndryshme të cilët me përgjegjësi do të kryejnë punë të veta. Nuk ka pasur realisht kur përplasje të tilla që në Partinë Demokratike të ketë ky krah ose ai krah, sepse edhe Eminenca Gri në kuadrat e Partisë Demokratike, edhe pjesa që quhet më liberale, edhe pjesa që është në logjikën e komandantëve, të gjithë janë duke e kuptuar nga pak se në politik vlerësohet ata që ditë i gjenë vendin e duhur njerëzve të duhur. Jo për ta vënë gjoksin qysh ka qenë deri tani, që të shkojnë njerëzve që se kanë vendin aty ku duhet me qenë, dhe pastaj ti mbesësh pa i kryer punë. Gjatë kësaj kohë, prap, se duke një zëtin thotë që shumë pak ku shpret që ajta është ka me harru Partinë Demokratike të Kosovës dhe një murit madhë. Pra dera ti do tjetë e hapën, a besëni që do tjetë një zyre ankesave nëse njerës caktum nuk janë të knaqën me zëtin Veselin parti do të shkojnë edhe do të ankohën të zëti thotë që? A këzëtën kërëzik i sabotimit? Ju po flitni si një pun të kryer të zotit Veselit, prit njerë se unë mendoj që mund të ketë edhe konferences të i përsejtë. Por, nën supozimin që ai do të fitoj garën, unë mendoj që kadriju nuk është tip që i menagjon shumë bukur resurset njërzore. Është ndoshta një prej avësive që enda nuk e njef qytetarët e Kosovës. Dhe në këtë drejtim, ai punon me të gjithë. Është, unë e din nga përvoja, që Kadri Veseli si në kuptimin e njeriut që si të një leadershipi, është njeriut i vetëm që ka punuar me njerës edhe kur nuk e në pajtuar me të edhe kur janë pajtuar me të. Nuk është njeri që i bën diferencime drej në atë shkallë sa të kryoj hëndeqe. A i ndimon kjo kalumi ati ato 7-8 vite që jo duf më punu me shumë njerës dhe me... Po flas për periudhën ku ka qenë shefi shikut. Jo, këtë është shumë bukur. Domethënë, unë mendoj se një prej periudhave të cilat në Kosovë është një hak, Kadri Veselit është pikërisht kjo periudhë. Edhe në atë periudhë Kadri Veseli ka menaxhuar në mënyrë shumë përsosur në funksionin e asaj organizate si ata kanë funksionuar. Dhe për asnjë çast nuk ka dalë deri më sot as edhe një argument, një fakt konkret i prekshëm që këtë pas një dhëmbje në raport me organizatën në fjalë. Atë, si duke taj atë qështje ka bërë me një përkushtim shumë të madhë, është njëri që në atë kohë ka pasë edhe një kooperim dhe bashkëpunim me të gjithë faktorin e jashtëm që ekzistor në Kosovë, ju e dini që në Kosovë kanë ekzistu diku afer 50 shërbime, dhe ju e dini që deri sa në atë kodesa ka qeni prej elementeve, për shembull elementi i terrorizmit që themi në Kosovë ka qeni në ekzistent të jenë në atë kohë. Për kundër faktit, që burimet dhe elementet të fundamentalizmit kanë rrjedhur pikërisht nga koha e mikut. Shiku është shumë për një metër, se po shohim morale në për kryeqytet këtu. Të tjetë të përgjigjëm me një aspekt shumë thjesht. Shiku ka qenë një organizatë shumë modeste. Kadri Veseli sot pretendon të ketë një parti politike e cila mund ta merr kryeministri, mund ta merr kryetarin e kuvendit, mund ta merr presidentin e vendit. Me fjalë tjera, politikisht edhe nga interesat e çdo kalkulimi normal, shiku jo vetëm që është zhduk, por shikun e ka zhdukur si thuash oreksi legjitim demokratik që njeriu dëshiron të jetë kryeministri i vendit, edhe unë mendoj se sa njëf Kadri Veselin, ai nuk vjen në parti për të bërë kryetari i Partisë Demokratike ose dëshiron të jetë kryetari i Partisë Demokratike, pa ai vjen në parti për të bërë kryeministri i Republikës së Kosovës, sepse ai dëshiron kapitalin, idetë dhe vlerat ti orientoj drejt civilizimit evropian dhe drejt Evropës. Megjithatë, kjo biografi e zotit Veseli vështirë se do të shlyhet
dhe kundështarë duket që do ta përdorin. Në fakt është një partneri ju i që qysh dje ka fillu me rënë këtë drejtim, zoti Lutfi Aziri, cili tha që PDK është parti e natës, duke aludu ndoshta tek zoti Veseli apo diku tjetër, dhe LDK është parti e ditës. Si e pat këtë deklarat ti? Shiko, nuk du ta komentoj. Unë jam i dëshpërum do një herë nga nivellet... Mësë ka du më prish koalicioni, a... Mësë ka zjedi afë... Nuk e mendoj atë, dhe më thënë, luta është i njohër me kësi gjërë. Do njërë i bënë me dashje, do njërë nga bënë në gjami lajmin edhe pa dashje. Por nuk isha përgjigjen. Për lutën të ishin përvara që është i shikut. Po, e para, unë mendoj se Parti Demokratike është parti 24 orëshe, 7 ditë në javë, 31 ditë në muaj, në vitit, dhe është parti e cila... Punon edhe natën. Partia Demokratike punon natën, ditën, Partia Demokratike punon në çdo kohë dhe në çdo qast të saj, sepse duhet punon shumë për të qenë sot partia numër 1. E para, e dyta, ju thatë, kundështarët politikë, kanë arsye për të drejtuar, kanë arsye të tyre për të drejtuar... E kanë përdorë, në faktin, fushatë... Edhe mund të përdorin, por kur s'kanë fituar nga jo, unë mendoj se ata duhet t'i uthehen në gjëra verale në politikë, sepse në politikë vlenë ajë që e punë punën. Unë thash, me Partinë Demokratike është të rëguar në Kosovë se ekziston një bugjet. Me Partinë Demokratike kanë filluar projektet. Ma në fund, duke e parë Partinë Demokratike, tash nuk duhet përdorë emra, sepse jemi në koalicion me njerëzit, por të tjerët kanë marrë shembull si bën investimet në Kosovë dhe kanë filluar të tjerët. Është diskutueshme, a ishte agjenda jone qelluar ose jo. Ajo është në rregull. Ju më përmendët parës me të drejtë që janë krijuar dhe shumë miliona. Por ndonjëherë unë çuditëm në media, Berat, se ndërkohë që edhe unë jam shumë në media. E dini cili është komandanti më i pasur i të gjitha korave në Kosovë? Jo. Ja. Ai Kallëzeun. E ka tërgjua e vetë. Komandant i këforit, sigurisht ju. Jo, për shembull është më pasur në këtë drejtim që ka deklaruar vetë, është vetëm se roi më përfituesi më i madh i pas luftës. Do të thonë ai ka pas 0-0. Ai është komandant. Është një farë komandanti. Është komandant i tipit, komandanti tipi tjetër është, domethënë nëse ai thot kishte 40 e disa milioni para çiti vet, është viti 2005, mos e ska boj. Unë të garantoj që këtë komandant e Kosovës nuk kanë asmi në pasë e vërsisht ashtë kapitali. Zërat, ka dalim, zoti vetëm se roj ka përnu në biznes privat, ndërko që ka dyshime që disa komandante kanë bërë përshkak porë publik. Pajtona përcisht, ma thujet i mua, cili biznes privat në media t'i kërën 10 milion përfitim në vit. 10 milion. Në basë në matematikës. 10 milion lek në shtë nëjë. Nuk duat të akuzojnë e këtë. Dua të them do një herë se si kryohen edhe perceptimet dhe imajit në njerëzit. Unë vetë kam përnuar dhe jam duke përnuar në një kod gjatë, kam qenë funde logikës e komandantëve në politikë, sepse unë e kuptoj që njerëzit edhe nga aspekti biologjik dëshiron t'i kenë edhe meritat, edhe vlerat, edhe kapitalin, edhe shkollën, edhe mundësisht të gjitha t'i bëjnë prej politikës. Ma dje politika këtë punë e bënë, por e bënë brenda regullat, atër ne du t'i vëmë regullat, e kur t'i vëmë regullat dhe respektohen regullat, që është ligji, në regullat. Zdim sa i kanë komandant, atë serës dhe është pak e vështirë, se kanë deklarua se herë pasurin, për ata nuk janë keqë, kështu për hirtë vërtetës. Asë njerës kanë thonë se janë keqë. Po, mirë për të këtejmë edhe njerë të tema, batë unë kishë më thonë nuk është mirë më furë për njerës që se kena këtu prezent, masit flitët për ta. E nësë këmë në mimorë këtë njerës, unë e vetë me mora si një shemë, se nuk fola. Po, në këshilën e drejtus të PDKs të fundit, u tha që u zotu për koalicionin me... Që ka më vazhdu me LDK-n. Ta shkjo e Lutfi Azirit, nanën tjetër, Luta tha që vetëm LDK-ja vendos kur me prish koalicionin. A kina i shpjegim për këto? Jo, nuk i kështë komentu. A si kështë komentuas? Nuk besoj që ja vlenë një komentu. Mirë, së është reale, thash, për flitë, dhe me dhonë që me kalimin e zdo të thashin presidencë, koalicionin mund prishët, vendin mund shkoj në zgjedhje. E para, mendoj se edhe logjike dhe e kapshme dhe pritshme është që vendin mund shkoj së mund shkoj duke këta e vendos koalicionin ma. Koalicionin e mes të Partisë Demokratike dhe Lidhës Demokratike është përcaktuar për mes të tje, por Partia Demokratike është përcaktuar fuqishëm për të ofruar zgjedhje dhe dialog institucional me opozitën. Kjo është prioritet po aq i madh sa edhe që drejtimi i koalicionit, sepse ju e patë edhe zotin Veseli një për kandidatëve të mundshme dhe në këshillë drejtues dhe në përgjithësi prej filozofisë Partisë Demokratike që dialogu institucional me opozitën nuk ka alternativë, pavarësisht nëse ofse opozita ka apo s'ka të drejtë. Neve na duket shumë e papëlqyeshme format që bindesh me ligjin dhe demokracinë,
ato duhet të largohen, të gjitha forme tjera të mirë së ardhura, sepse Kosova është e vogël dhe ne gjithë njohim njëri tjetrin, ndallimet mes nesh nuk janë të mëdha. Pavarësisht a jeni në pushtet, a jeni në opozitë. Dorën zan. Kjo është e vërtetë. Kështu çush është të shku tash deri në 2018 nuk mundet me zot. Mandati i koalicionit me këtë nuk kundërshtime të opozitës. Nuk sa argumentet politike flasin për të kundërtën. Argumentet e faktorëve ndërkombëtar flasin për të kundërtën, sepse por opozita në teren flet të kundërtën, por jeta është e paralizuar në masën e madhe. Këtë kjo është përgjegjësi në radhë të parë e koalicionit të madh dhe ne duhet japim përgjigje që gjërat të funksionojnë të gjitha në vendin e vet. Jeta nuk është e paralizuar, pa jo mund ne mund të mos i kemi detyrat sa duhet, por jeta nuk është e paralizuar sepse opozita në këtë drejtim është duke na treguar, duke na dhënë një imazh të keq për vendimin tim. Ajo e ka përzier dy agjenda, agjendën e pushtetit e ka përzier me agjendën e shtetit. Në qovë se opozita do t'i sharoj këto dy gjëra për mendimin tim, edhe ne do t'a kemi më letë të komunikojmë me ta. Por, në qovë se opozita ka një problem në raport me opozitën, berat, sepse ata ofrojnë gjëra që më bjenë presedan. Dhe ato gjëra pastaj krijojnë një cikël të pa këndshëm në demokraci, e cilit pastaj në çdo zgjedhje të ashmë të involvon ty, çdo kush mund të involvoj me pak levize agendën e vetë. Për atë arsye, opozita duhet të ofroj në tryez, duhet të ofroj argumente shumë të qëndrushme, edhe ne duhet jemi shumë më tepër të kujdesshëm për t'ju shtrirë dorën opozitës dhe për të ecur përpara. Me 7 prill, zoti thotë që pritet betohet si president, opozita mund të mos shkojë, por mund të shkojë për të hedhë Gaza, po i bjen që kemi vetëm president koalicionit dhe joni president pranushëm për gjithë. Realisht, gjithmonë president kanë qëtë marveshjeve. Në këtë rast, qëlloj që zoti Thaçi të zgjidhet president në kohën kur pozita dhe opozita kishte një përplasje si kur më parë në historikon e matret shtetit Kosovës. Por, kjo nuk e konteston legitimitetin e zgjidhjes e presidentit. Nuk do të dëshiroja që ata ta përdorin atë fuqi, sepse opozita duhet ta kuptoj që duhet të merret vesh me pozitën gjithashtu, ashtu si kurse dhe pozita duhet të kuptoj shumë atë e përsesa opozita, që ne duhet merremi vesh me ta, për çfarë duhet bëjmë? Kosova ka shumë gjëra që duhet i bëj bashkët me ta, në kuptimin e... Presidenti nuk do të jetë, opozita nuk do të shkajtaj për të ullë për me zhjithë krizin. Nuk kisha me paragjiku këtë çështje, sepse ata që njove në Hashim Thaçin e din që ajo është njëri që të merë zemrat dhe mendjet edhe të kundërshtarëve dhe më të mëdhaj. Do të thonë Hashim Thaçi është specialist për këtë punë. E po si duket ka përfunduar një cikël i këtyre marrjes zemrave. Edhe kjo mund të jetë e mundshme, po s'mund të jemi. Mesu se fillova me bomë magji. S'mund të jemi, do të thonë në politikë nuk mund të vesh pikë punës, sepse presidenti Thaçi mund të ofrojë zgjidhje për të cilat opozita ose pjesa dërmuese e opozitës mund të jetë e pajtimit. Ndërkohë e harum me fol për qeverisin, fakt në këtë debatet politike dhe ishtash kemi fol për krizën për këto, po s'kena fol për qeverisin. A është ka punën në diçka qeveria, apo e keni lonë? I ka mere vetëm me këtë politiken partijake. Do të ta pajtona me atë konstatimin tonë, sepse duke marrë me shumë qështet tjera, punoj qeveria është fështirë ta konstatorës që është duke punuar ose është mjaftueshëm. Vëmendja në radhë parë është të dol. Vëmendja është minimale, por personalisht mendoj se qeveria duhet të bëjë një zgjim shumë fuqishëm. Kjo është ndjenja ime personale. A mundet me bëu këtë zgjim zoti Isa Mustafa? Nuk është këtë përgjegjësia dhe vetëm e zotit Isa Mustafa, është përgjegjësia dhe Partisë Demokratike që duhet ajo të ofrojë një duhet të ofrojë në kuadër të koalicionit, duhet të ofrojë impulse shumë më të fuqishme. A beson që janë duhur ministrat e PDK-s? Do të ishte e pakëndshme t'i vlerësoj unë, por unë mendoj që të gjithë duhet të punojmë shumë më shumë. Të gjithë ne duhet të punojmë shumë më shumë. Si u bë që PDK-ja i ka 3-4 njerëz që i përdorë në gjitha qeverite dhe i tashme, përshka se ka pas reformatimet të rrëshme dhe kanë mbetë njët njërës. A nuk ka të tjera kuadra, po që shobo që është vendosë vetëm për disa njërës saktu me qeverisë që të djetë? Do shta është pak edhe fati, por në ndoj që me zëtën veseri gjera do të ndryshaj. Që shpikë për bashkë fati në vejerit e hajërit i vjen do njëherë, ja ka në dhejtë që në aty në shpesh. Kthejmë edhe pak të prezidenti, po flitet shumë që ai do të merë rol më aktiv në dialog me Serbinë.
A më nëni që do t'jetë kjo pika kryesore, thashit prezidenta, po do t'ketë edhe në erëll tjetër? Sa i se besoj që rrinë si zonja Jahjoga, cilë është e kryesisht ceremoniale. Unë kujtoj që përgjithsit... A i bënë edhe një qeveri që aty edhe s'rrinë. Dhe nuk është e diskutushme që Hashim tha që ka është i mbushur me befasit këndshme. Këndshme më varet, kush e thëtë, se pozita thëtë pa këndshme. Këndshme për PDK. Por fakti që ka fitu të gjitha zgjedhjet, i japin të drejt votat. E para. E dyta, mendoj që e ka përgjithsit kushtetuse, dhe ka shumë përgjithsi kushtetuse të mjaftushme për t'i bërë të gjera. E treta, mendoj se në dialog diçka duhet të ndryshohet. Kjo është mendimi personal për një arsye, sepse ne nuk mund të dialogojmë. Është fjala për një shtet fqin që kena pas probleme një 600 vjet prej që thojnë ato ajo koha muje 700 vjet komenti vra. Edhe mendoj që kjo është një problematik shumë e madhe. Diçka duhet të ndryshohet në kuadrat të dialogut me Serbinë. E para, e dyta, mendoj se kështu si është opozita, duhet ketë konsenzus për çështën e dialogut, dhe dialogu me Beogradin nuk mund të ecë pa të qenë pa konsenzusin e opozitës. Paktën unë mendoj se kjo do t'ia kisha dëshiruar çdo kujt që është përgjegjës për të marrë vendime për këtë çështje të dialogut. Të paktën nuk mund të shkoj pa marrë pjesën dërmuese të opozitës, nëse jo të tërës, si të tillë. Po së paku për dy prej tre partive opozitare do të kisha dashur që dialogën në Beograd do të ishte një gabim shumë i madh të vazhdonte të pamiratimin së pako dhe të akës dhe të nismës. Fillimi i krizës mes pozitës dhe opozitës, pra ja kazus belli, ishte të asociacionë dhe markacioni. Asociacioni e pa më gjykata kushtetuese i bën një vërejtje substanciale asociacionit, ndonë se qeveria thot që edhe matutje statuti nuk ka qenë një aprovu. Prezidenti ja ka themelu një komision për demarkacion. Qëka nëse dhe këj komision ndërkombëtar thot që është bo keq demarkacioni, pra a ka, a hum kredibilitetin kjo qeveri, nëse del ka uza opozitës që ka pos drejt ajo maja zhlebit, a qëka e në të majit. Nëse del edhe kjo për shpallim zjedit në komitet, pa i pyjtë. E para është që është një komisionit, sepse ju e dini se qeveria i formon komisionit dhe ekspertët që ka qenë edhe spektet amerikanë të involvuar edhe më parë në këtë çështje. Tash duket më serioz ky komision. Shumë e bukur, mirë, po ne shumë serioze ka qenë sepse edhe Obama ka uruar arritjen e kësaj marrëveshje të demokracionit. Dhe më thonë, nuk është një punë që është bërë në mënyrë klandestine të themi dhe jashtë proceseve, jashtë rrjedhave. Kjo nuk e konteston asë nuk e mon fakt se mund të ketë pasur gabimin. Pra të arsye, duke qenë se opozita ka bërë një investim shumë madhë në këtë drejtim, është këtë normalet që të bëhet një komision dhe komisioni t'i vlerësoj ishtë apo s'ishtë ajo që është në regull dhe natyrisht në politik gjithmonë gabimet kanë përgjësi. Këthejmi pak të një zhvillim i ditës djeshme, këmi të bojmë një epizod pëthujësit papam dhe i tash, qeveria, policia, deportoj për në Shqipëri një zyrtar levizive të vendosi, shtetas i Shqipëris, bëjke në bazi. A besoni që kjo është një precedent që do duhet ndodhte, apo ju? Unë s'kam informacion në lidhe me këtë, po unë nuk do t'ishtë në regullum të parajgjikoj ekzekutimin e shtetit në detyrat e vetë. Si politikan do t'ga boja në qovë se do t'bëja një koment? Politikisht, a menoni që një akti t'il do duhet ndodhte s'paku pa një konsultim me qeverin shqiptare, sepse deri nesër dhe ata munën shkelzen maliqin me dëpërtu këtej si shqiptari e diramës. Pro, a do t'komunikojnë dy vlazrit në këtë formë me dëpërtime? Në fakt, shteti i ka detyrë të veta dhe ligji ndo njëherë t'i jep vendimet shumët papritur nga jo që ju po konkludoni. Ligji nuk pyet për vllazër, do më në Republika është Republikë, nuk duhet parajgjikoj as pozitivisht, as negativisht, por duhet dhëmë se shteti është shtetë dhe ne duhet të mësomi të besojmë në shtetë. Kjo mendoj se është shumë kapitale, është shumë pak rëndësishme, qa mendojnë Rezhepi. Se në qofë se unë do të shprej tash mendimin tim personal, vazhdimisht do të shkojmë drejt këtë kuptime. Unë jam për ta fuqizuar shtetin i cili duhet t'i kryej detyrat e veta dhe unë nuk kam asnjë arsye personale për të mos biseduar të shtetin. Policia e pranoi gabimin që ka bu, thatë që ka pas vepër penale, ndërkohë thatë që janë kundërvajtje dhe dëboj brenda 3 orë pa dalë gjykat. A ishte një vendim i ndikum nga politika? Unë nuk kam argumente për ta thonë këtë ose të kundërt. A do ta dëmtoj fakt marrëdhëniet mes Kosovës edhe Shqipërisë ky akt? Ambasadori dje i Shqipërisë ishte i ndinjum në intervistë në Klan, e shprehim lajfin e ti në formën ma diplomatike
ma jo diplomatike të mundshme. Pra ca i lejohet një ambasadori, sa që kjo nuk ishte në regull, kjo nuk do duhet ndodhte, kjo është precedent i keq. Berat, duhet jep dy shembuj. E para, pajtohem që mund të ketë pasur, ndoshta gabim, ose nuk e di. Nuk mund të hyj aty, dhe nuk mund ta komentoj një vendim të shtetit. Por, unë mund të them një çështje tjetër. Okay. Ju kujtohet ku Asali Berishës në Shqipëri? Thash pas për përmen Bajram Curin që e kanë vrë. Jo, Bajram Curi është shumë i vjetër. Po. Unë desha me dal një kohë e re, e që e kemi prejtu në të gjithë. Ju kujtohet ku Asali Berishës në Shqipëri? Po. E dini që të gjithë komandantët dhe herojt e gjallët në ka fut në bursë Asali Berisha? Po, është ajo modeli më i mirë. Pikërisht, nuk është kjo modeli më i mirë. Po, kësaj radhe nuk ka ndodhur kështu. Kësaj radhe, për herë të parë, kemi mendime pro dhe kundra, është një çështje që është hedhur në tryez, dhe kjo është e bukur e demokracisë. Në qovë se të zote Abazi ka pasur gabime, le të dëshmohat ajo, dhe është një çështje që diskutimi kësaj çështje, ju që më bëni ka shumë pyetje, unë e shoh si një pasuri për një çështje për cilën Republika është pjekur për të biseduar kështu, po jo për ta futur në thes, siç ka bërë dikush, ka futur në burg, e nuk edhe veç zote ka mujtë me të shpëtu ndonjëherë. Ke pak sa shumë njerëz që i rritun për faktin se ndryshe po sillet shteti i Kosovës me njerëz të Serbisë që cenojnë faktikisht sovranitetin e Kosovës. Nuk ka konstatime të tilla, po gabojmë. Po gabojmë për shumë arsye. Ne po harrojmë ndonjëherë se Kosova është shpëtuar Serbisë. Ne po harrojmë që Kosova është krijuar një shtet i ri. Ne po harrojmë që kemi ndërtuar Leonard, ne po harrojmë që kemi ndërtuar shumë çfarë. Po deklarata shumë trono. Ky shtet është shumë, kjo shumë është e vërtetë, sepse ne praktikisht ja kemi marrë Kosovën Serbisë. Edhe nuk mund sillemi tash në këto relacione, duke ditur edhe komunitetin serb që jeton në Kosovë, duke ditur edhe vështësitë që kemi në shtrirjen e suverenitetit. Duke ditur që edhe Serbia është duke kërkuar alibi për konsumin e vetë brendshëm që dhe ajo të orientohet nga Evropa, ne nuk kemi përse ndo një herë të ndihmojmë që dhe ajo të jetë në rrugën e mbarë që ne të krijojmë me raportet të mira. Ne duhet jemi, natyrisht që duhet jemi shumë të kujdesshëm ndaj Serbisë sa ndaj Shqipërisë, sepse atë e kishim pasëm 700 vjet, dhe nuk është hajgara ajo punë, janë gjëra shumë të prekshme, dhe janë plagët gjithë të hapëra gjithande, ju e dini që filozofia e kushtetuese e Republikës Kosovës në raport me të drejtat e komuniteteve është një prej të drejtave unikate në botë. S'ka as Bashkimin Evropian standarde që ne ofrojmë për të drejtat etnike, për liritë e tyre. Kjo duhet na nderoj që politika s'ka ditë ta shfrytëzoj kurrë, por kjo duhet na bëjë edhe shumë të kujdesshëm në raport me serbët brenda Kosovës dhe në raport me Beogradin, sepse në raport me Beogradin ne duhet të normalizojmë raportet, sepse normalizimi është fitore për dy shtetet shqiptare. Në qoftë se unë flas si shqiptare madh tash në këtë drejtim dhe të tjerë që duan të thonë shqiptare madh, unë të ofroj fakt. Unë s'do të flas ashtu, po unë di një gjë që në Ballkan janë dy shtete shqiptare. Unë di një gjë që në Maqedoni është një perspektivë atje që shqiptarët i fitojnë të drejtat e avancuara në maksimum. Më falni, para 100 vjetë, ju e dini mirë nga historia, është zhdukur gjysma e popullit shqiptar dhe e tokave shqiptare. Ka 100 vjet që mund të jetë dikush ende gjallë asaj kohe dhe sot ne po flasim për realitete të tjera. Këto realitete natyrisht neve na imponojnë një kujdes 10 herë më të madh ndaj Beogradit më tepër se sa ndaj vllaut ton që kemi në Shqipëri. Ka fundi. Mendoj që gjykata speciale i ka një gjë shumë të dhimbshme. Sepse ajo për herë pak mund të prek njerëzit të cilët do të kenë pasojë. E para. Speciale. Është speciale për shumë arsye. Pse ju më thoni? Unë do të nxjarrin një fakt. Serbia, për kundër neve që kena bërë shtetë vonë edhe nuk dim me regullu gjerat e tona, ne e na vraje na pre, s'kena dit me mimbush një 10 magazinat më dhaja me dosje për krimin që ka ndodhë në Kosovë, ekonomik shpirtror. Qa ka për Serbia? Kemi qenë zonë me puntirë. Shumë bukur, kemi qenë zonë, kemi qenë të patgjitur, kemi qenë të pangritur, kemi qenë të papërgjeshëm. Serbia qa ka bërë? Sirë Serbia, të themi, për gjërave të vogla ka bërë një gjë shumë të madhe. Por, çfarë është në tryezën ndërkombëtare, në anën tjetër, Serbia ka 10 mijëra faqe të shkruara dhe shumë serioze për një gjykat. Ato faqe, po pa i zhduk në gjykat, nuk zhduken kur. Interesi i Kosovës, sa do ironike që duket, është që ky material në 10 mijëra faqe përfundimisht të zhduket në ingranazhin e një institucioni që ka reputacion ndërkombëtar. Kjo është e bukura e gjykatës speciale, se përfundimisht me ato 10 mijëra faqe nuk do të përdoren as në shantazh, as në forma tjera, por për herë të parë do të futen do të ketë faje, natyrisht në një
dasëm, jo vetëm në një nga tres ka faje, në mund ketë dhe gabime, po ato gjithësësi janë, kanë qenë individuale, dhe sëpse lufta jonë kanë qenë luftë shlirimtare, ne kemi luftur për lërin tonë, që ke mund ketë pasur gabime, kjo është ketë normale. Edhe, ma di kisha me thënë është njërzore. A do të aprekë mësë shumë ti? Nuk du të paragjykoj, po fakti që partia demokratikë është partia numër një në Kosovë, është ma e madhja larkë se tjera, do të aprekë më shumë lërë. Zëtë Oti, fandeqëm që ishe në komitet. Në sjeshtë e imja. Shikus në dëruar, kaq kishëm për sonte, shimi jo vënashme.